Ky është i vit që unë do të dëshiroja të cilësoja si vit të reformave të rëndësishme, të mëdha dhe të pashmangshme. Reforma administrative territoriale është i domosdoshmëri. Në rast se vendi sot ka një prapambetje të theksuar pse takon standardeve në një drejtim të caktuar, kjo është pikërisht lidhur me situatën me cilën ndeshemi pse takon ndarjes administrative dhe territoriale të vendit. Është po ajo ndarje e cila ka qenë që nga viti 92 në zgjedhjet lokale të asaj kohe. Kjo është vendimtare për të prodhuar një pushtet vendor që merr përgjegjësi, që ka kapacitete për planifikim strategjik të politikave zhvillimore, për menaxhim efikas të burimeve natyrore, ekonomike, financiare dhe njerëzore, dhe nuk ka nevojë për qindra njësi vendore, një pjesë e mirë e cilave i kalojnë të gjitha shpenzimet e tyre për gjëra që nuk shkojnë kur në dobi të qytetarve dhe të banorve. Dhe për këtë, askush nuk duhet ketë shqetësim se ka ndonjë prapavi të mbrapsh politike. Ky ka qenë i vullnet i shprehur të kaluar nga Partia Demokratike, kur ka qenë shumicë dhe nuk i ka patur votat për të bërë një reformë të tillë, ka qenë edhe shumë më parë i angazhimi i Partisë Socialiste, ka qenë edhe i forcëson dhe i gjithë forcave politike. Tani është koha që ne të punojmë së bashku, ndaj dhe përshëndes dhe një herë iniciativën më të fundit për një komision parlamentar konsensual me dy bashkëkryetar, një nga majoranca, një nga opozita, me numër të barabartë të antarëve, që të filloj punën me një herë në këtë drejtim. Dhe kjo gjë duhet bërë pa tjetër, sa më shpejt, brënda këti sesioni, në mënyrë që të kenë mundësi të gjithë qytetarët, të gjithë forcat politike, të projektojnë fushatën e arshme për zgjedhjet të vendore. Natyrisht që zhvillimi i bujqësisë është një prioritet të jashtëzakonshëm, sepse është sektori që mund të garantojë akoma më shumë një rritje ekonomike të vendit, një rritje të punësimit, një rritje të eksporteve, por natyrisht që kërkon një përqendrim të fuqishëm të gjithë qeverisë, por në veçantë të vetë Ministrisë së Bujqësisë, të gjithë infrastrukturës që ajo ka administrative në gjithë vendin, në mënyrë që ne në një kohë të shkurtër të realizojmë një hop të rëndësishëm cilësor. Ne jemi gjithë ndërgjeshëm që kjo reforma është ajo e drejtësisë që duhet bëhet. Kjo është e qartë dhe nga progres raporti i Komisionit Europian, kjo është e qartë edhe nga i gjithë realiteti ynë, jo vetëm ligjor, por ajo që është më e rëndësishme dhe ekonomik dhe shoqëror. Ne jemi të ndërgjeshëm që është e domosdoshme që të bëhet një reform e cila të japi drejtim gjithë reformave. Natyrisht që kjo kërkon kohën e saj. Natyrisht që kjo kërkon konsensus dhe gjithë përfshirje. Natyrisht që kjo kërkon përgjegjshmëri dhe jo pasion politik të çastit. Kjo kërkon një bashkëpunim midis gjithë forcave kryesore politike, por kjo reformë nuk mund të jetë pranë vetëm me politikanëve dhe qoftë edhe vetëm me parlamentit, por duhet të jetë një reformë ku të bëhet pjesë edhe shoqëria, të bëhet pjesë opinioni publik, në mënyrë që të gjithë të kuptojmë dhe të ndërgjegjësohemi se kjo nuk është një reformë që synon të zhndërojë në të prekshëm apo në të paprekshëm disa institucione, përkundërzi, kjo është një reformë e cila synon të vendosi njëherë mirë një standard të qartë të zbatimit të ligjit në Shqipëri nga të gjithë, nga politikanët dhe nga qytetarët, por edhe nga përfaqësuesit e gjyqësorit. Askush nuk duhet të ndihet i
privilegjuar apo i shmangur nga ndjenja e llogaridhënies.